بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تدروا الله زرد موترا مسلمان. Gradualisht pa afrohet fundi Ramazanit, pa afrohet Bajrami. Gradualisht pa vim të fundi i adhurimi dhe i badetit të gjatë një muj dit. Shumë pun kemi krye gjatë këti muaj të bekuar. Shumë i badetit dhe adhurimi kemi bërë. E na kanë betur edhe disa. Ndërtona kanë betur edhe sadakatul fitri. E që pejgamberi alayhi salatu wassalam ka urdhëruar të nxirret sadakatul fitr për të mëdhej dhe të vegjel, për gra dhe burra. Dhe ka na ka treguar se sadakatul fitr ka një vlerë dhe një peshë shumë të madhe. Është tohratën lësajmë. O tomët e lill mesakin, si që ka qujt pejgamberi alayhi salam, është pastrim për agjerusin, një muj dit. Ndoshta nga pak kemi folur, e kemi një losur nga pak në atë kuptimin figurativ, agjerimin, me ndo një fjalë banale, me ndo një fjalë që s'na ka pas hije, apo ndo një vepër, e sadakatul fitri, nësë pastran. Si kurse namazat e kur gabojmë, dhe që kanë bojmë do një rëshim, bojmë se visejgjde. Si kurse në haqat e, kur gabojmë dhe që ka prejmë kurban, këto sadakatul fitri, na justifikon, apo na pastras pastran, nga do një rëshim dhe na pletësën agjerimin, me emrën të madhët Allah, azze vë gjelë. E të gjithë ne kemi nevoj të aspastrojmë agjerimin ton. A pa thujnë dash me fjallë tjera këtë agjerim. Sa ma të kompletuar, që a dërzojmë Allahot azze u gjel. Sëpse agjerimi mirët. Mirët ashtu si është. Edhe dërgohet larë në qijë. Edhe palohet. Edhe lijet aty. Dhe veprat e tjera të mehershme. Të agjerimet e mehershme. Edhe e kështuar. Në listën e punëve tua të mira, edhe një agjerim, edhe një vepër shumë të madhe, me shpërblim shumë të madhe. E njeriu ka qef që sa me kompletuar tjetë kë agjerim, e Allahu me mëshirën e vetë, ne ka bërë legjitime, ne ka bërë obligim agjerimin, por urtësia dytë, që ka cikë pejgamberi alayhi salatu wassalam hadith është po me të lidhë me sakin, me ushqyje të varfërin. Ushqim për të varfërit, veçan ti, ditën e bajramit, letë kene ata me hamër, letë kene ata dhe me pi, bile sopërën e bajramit, ta kene pletë, nëse nuk kanë jashtë Ramazanit, edhe jashtë bajramit, bile në bajram, letë ta kene sopërën bashkë, letë ta kene sopërën pletë, sëpse bashkë kemi agjëruar, bashkë kemi marë pjesë, në agjërim, në madhërim, në përkushtim dhe i Zotit, e nuk është në rejko me onda për Bajram, për edhe për Bajram bashk me festu Bajramin, bashk me pas sofrat plet edhe ta, edhe ne. Sadakatul fitri, nuri dhe drit. E kanë dhanë muslimat, vazhdojnë të japin muslimat. Ose me dhanë i vlerë të ushqimit, ose me dhanë edhe para. Nuk prishpun, me rëndësish, me nëzirë sadakan. E me dhanë atyune. Meritojnë sadakan që e kanë hapë. Allahu na pranoj sadakatul fitri, agjerimin, dhe të na punë të tjera të mira, ja Rabbel alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.